Jam në studio me kryetarin e Partisë Republikane, zotin Fatmir Mediu. Mirë se erdhët, zoti Mediu. Mirë se u gjete. Një ditë e gjatë, në fakt. Ditë e gjatë, po ditë e bukur. Si ju duk protesta? Ju nuk është protesta e parë natyrisht, kështu që si ju duket krahasimisht me të tjerat? Po, unë do t'i analizoj me radhë, do të thënë, qofse flasë e para për gjykimin tim ishte një zgjim i ndërgjegjes qytetare, një pjesëmarrje jashtëzakonshme masive, e cila tregoi edhe një herë që zgjedhjet 25 qershorit do të thënë ishin zgjedhjet manipuluara dhe nuk ekzistojnë më si rezultat. E dyta tregoi qartësisht një ndarje të kësaj qeverie me qytetarët. Pra, qeverisja është minorancë, janë qytetarët cilët nuk e pranojnë më këtë lloj realiteti, këtë lloj statu quo, janë qytetarët cilët duan, do të thënë, patjetër një ndryshim në vend. Duan një qeverisje që t'i ofrojë atyre mundësi më të mira dhe të vazhdojë atë që është ëndra dhe qëllimi i gjithëve, integrimi evropian i Shqipërisë. Pra, ishte qartësisht një sjellje, do të thosha, jo vetëm qytetare, por dhe opozitare, dinjitoze. Qartë, por kanë filluar analizat të cilat e vlerësojnë protestën tuaj një protest déjà vu, parisi, një protest e cila zgjati 90 minuta, grupet e interesit të mirëfillta nuk ishin të, për shembull, do të ishte një protest që do të kishte kuptim nëse naftëtarët nuk do të vinin në këmbë deri në Tiranë për të planonin të vinin me autobuza në këtë protest, nëse studentët nuk do të mjaftoheshin vetëm me protestën e tyre para Ministrisë së Arsimit për përgjysmimin e tarifës së universitetit, por do të ishte një zë sot në protestë. Pra, kanë filluar analizat të kësaj natyre. Ka pas analizë nga të gjitha llojet dhe padyshim nuk i shpëtojnë dot analizë. Nëse një pjesë e madhe, do të thënë, e mediave afër qeverive apo atyre që janë kthyer në gojtar të qeverisë sot, thoshin që mos protestojmë kësaj radhe, nuk duhet pa protestojmë se do bezdiset Europa dhe bezdisja e Europës do na bëjë që mos na hapin negociatat. Pa çka se jemi pa bukë, pa çka se jemi pa shtet, pa legitimitet, kundër kushtetutës, me korrupsion, me krim, po të cilëmi mirë ndoshta Europa do na pranojë. Dhe ky është një mendim foshnjërak dhe naiv, sepse Europa në fundit presupozon standarde, dhe këto standarde kanë të bëjnë me qytetarë shqiptarë, që kanë të bëjnë me ekonomi të qëndrueshme, kanë të bëjnë me institucione funksionale, kanë të bëjnë me zbatimin e ligjit, me zbatimin e drejtësisë në vend. Dhe padyshim që do ketë analiza të tilla siç thoni juve, dhe unë do të përpiqem të analizoj. Para një herë, do të thonë, kishte një frikë të madhe, ç'do të ndodhi, do jetë një protestë, do ketë dhunë etj. Treguam që kemi një qytetari të jashtëzakonshme. Nuk ka qenë lehtë, ka qenë shumë e vështirë për të ndërtuar një raport drejtë për të përmbajtur qytetarët, sepse pjesa më e madhe e tyre janë dëshpëruar. Dhe të kontrollosh një dëshpërim është një nga momentet më të vështira për këto individ dhe këto forcë politike. Por ja dolëm mban duke treguar që djatha është gjithmonë serioze dhe organizohet në mënyrë qytetare, ndryshe nga majta. Dhe kjo që thoni ju, po duhet kishte grupe interesi, pa dyshim që duhet ketë grupe interesi. Dhe duhet shikojmë kush janë grupet e interesit, megjithëse protesta ishte qytetare, majtë, djathtë, gjithë bashkë. Por nëse ne do të përpiqeshim që të jezonim atë që po bëjnë vetë naftarët, apo të përpiqeshim fusim në sjetulla të rinin studentore etj. Nuk ndoshta do t'i humbisim peshën dhe gravitetin disa lëvizje në shoqëri të cilat janë domosdoshme. Jo çdo lëvizje duhet të jetë lëvizje politike patjetër. Unë mendoj që një revoltë naftarëve shërben për të kuptuar realitetin e këtyre njerëzve me korrupsionin, me krimin dhe me shtetin. Një revoltë e studentëve të jep të kuptosh realisht se si funksionojnë universitetet sot dhe kush është roli i shtetit në raport me mësimdhënien në vend. Pra, unë mendoj sa më tepër larmi do të ketë, sa më tepër mozaik të ketë në të gjithë protestën qytetare, aq më mirë do të jetë. Nëse do t'i kemi vetëm një, në atë që thirrje që bën opozita nuk do të ishte ajo që duhet. Ajo që unë shikoj domosdoshme është që ky moment duhet kapitalizuar nga opozitës. Kapitalizimi ka të bëjë gjithmonë jo vetëm në fjalën që ti përcjell të qytetarët, por si do t'i mbash ata. Unë jam thënë një tjetër, më ka bërë përshtypje një shkrim i Andi Mustafës, do unë kam mikë është djali Besnik Mustafa. E thoshe që protesta patjetër që është zëmra e shoqërisë, do të lëvizja edhe pjesa e qytetarisë shqiptare, por duhet dhe alternativa. Dhe brenda kësaj unë gjej atë që thoni ju, që ne duhet ndërtojmë idetë dhe brenda këtyre ideve të bijem grupet e interesit që të bëjnë pjesë e qëndrimeve tona të përbashkëta. Po nëse flasim që ne jemi si e djathtë që kërkojmë zhvillim ekonomik nëpërmjet biznesit, duhet që patjetër biznesi të hyjë frikën dhe të fillojë të flasë hapur. Po ashtu rinia që të mos zhvlerësoj veten duke ndëjtur zgjedhjeve të politikës apo të ikë jashtë, duhet patjetër që don të shpreh vizionin e saj. Fornekurit politik që ishin sot, pronarët apo edhe grupe tjera të interesit intelektualët. Është e çuditshme që një shoqëri e cila do thënë ka një
do të them një pjesë të intelektualit cilët do e kanë debatin në kafene, por nuk e kanë as në media, as në publik, edhe duke sikur presin fatin e tyre. Po kjo vjen se presin fatin e tyre, apo nuk kanë besim tek opozita? Po edhe të dyja janë, do të thënë është një shoqëri që është bërë apatike për shumë arsye, sepse pjesa më e madhe intelektualëve, njerëzve aktiv, mësues, mjek, pedagog, agronom, kanë ikur tashmë, kanë gjetur si një lloj shfryrje ikjen nga Shqipëria, shmangja nga ky realitet i papranueshëm. Dhe kjo është ajo që unë bëra dhe thirrje sot, ne duhet patjetër që ta ndalim. Kjo është e keqja më e madhe që po i kanoset Shqipërisë. Do një shoqëri që po plaket, një shoqëri apatike, dhe ne duhet patjetër që t'i japim besim me shpresë. Dhe ka një politikë të qëllimshme, Mirela, do pikërisht për t'i larguar njerëzit dhe për ta bërë politikën pa besueshme. E tha dhe zoti Basha në fjalën e tij, ka edhe media të cilat e instrumentalizojnë gjithë të që e gjithë politika është njësoj. Përpiqen, do të thonë, njësimi përgjegjësive ose thënia që të gjithë kanë përgjegjësi, do të thotë që asnjëri s'ka përgjegjësi. Secili ka përgjegjësi të ndara, opozita për mënyrën si bën opozitën, por majoranca ka përgjegjësinë konkrete në raportin me programin atë që ka premtuar, respektimin e ligjit, kushtetutës, të drejtat e qytetarëve, në luftën kundër krimit, luftën kundër korrupsionit. Dakor, flasim për diçka më konkrete. Mesazhi të paktën më konkret i zotit Basha sot ishte krimi një qeverie antimafia. Zoti Zogaj më tej ka dhënë një ide duke thënë që ne jemi dakord për krimin e një qeverie të tillë, nuk është e thënë të ketë rrëzim të qeverisë socialiste, mund të jetë një qeveri socialiste, po pa Edi Ramën ka boll socialist të mirë. Tani politikisht, si artikulohet ky krimi i qeverisë antimafia? Keni një platformë për të shkuar deri këtu si? Atëre, kjo që thotë zoti Zoga është pak utopike, sepse rilindja dhe Rama janë një, nuk dallojnë nga njëri tjetri. Është utopi të mendosh që do ketë diçka tjetër pa Ramën në Partinë Socialiste. Partia Socialiste dhe Rama janë njësuar. Ato autoritetet Partisë Socialiste që kanë pasur një trim dhe një zë, Rama nuk i ka më brenda Partisë Socialiste as në parlament as në qeverisje. Kështu që do të thonë t'i kthejmë realitetin ashtu siç është. Po, le ta analizojmë pak më ndryshe. Zoti Basha ka thënë qeveria antimafia për shkak sepse problemi më i madh që kemi sot është dominimi i krimit në qytetet më ndan, bashki, në parlament, në raportet me qeverinë, trafiku i drogës etj. Të gjithë këto janë bërë një problem shqetësues, jo vetëm për shoqërinë shqiptare, por edhe në rajon, edhe më gjërë se kaq. Janë raporte alarmante që vinë nga CIA, nga Departamenti i Shtetit, nga Europoli, nga Komisioni Evropian e kështu me radhë. Por në qoftë se ne flasim si shoqëri, kemi një interes të përbashkët dhe gjitha palët kanë kontribuar për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe jemi përballë kësaj sfide. Dhe pengesa përballë kësaj sfide është qeveria, me problemin që ka krijuar të korrupsionit, trafikut drogës, të krimit, të paligjshmërisë në vend. Atëherë mund mos e quajmë qeveria antimafia, ta quajmë qeveria, t'i vëmë një emër më pozitiv. Qeveria e integrimit evropian, e cila përfshin vendosjen e shtetit ligjor, plotësimin e detyrimeve karshi Bashkimit Evropian dhe njëkohësisht edhe luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Dhe ajo që është më e rëndësishme se çdo gjë tjetër është ndërtimi i procesit zgjedhor ku qytetarët vendosin me votën e tyre se kush duhet qeverisi. Pra, në qoftë se kemi këtë qëllim të përbashkët, atëherë mund gjendë edhe mënyra për të vendosur për një interes që i tejkalon interesat e një partie politike të caktuar, qoftë kjo Partia Socialiste, Partia Demokratike Republikane apo partitë e tjera. Pra, është një lloj vullneti që ne duhet ta shprehim të gjithë së bashku. Shiko, ne kemi kaluar procese të tjera të rëndësishme dhe kemi arritur sukses. Unë të paktën kam qenë dëshmitar i procesit në antarësimit të Shqipërisë në NATO. Ne jo vetëm kapitalizuam atë çka ishte krijuar gjatë kohës Partisë Socialiste, por jo vetëm kapitalizuam si moment, por e integruam atë në pjesën tonë të procesit për antarësimin. Dhe të gjithë problematikën e morëm një nga një, në pikpamjen diplomatike, të reformës ushtarake, reformës institucionale, të luftës kundër krimit dhe e bëm të dukshme në një vullnet politik të qeverisë, por edhe në marrëdhëniet përbashkëta me parlamentin në atë kohë të opozitës, që pjesëve të cilët ishin të gatshëm për të bashkëpunuar. Unë mbaj mend që në gjitha lëvizjet e mia si ministri i mbrojtjes nuk ka qenë asnjë rast që unë mos kem pas përfaqësues Partisë Socialiste me vete. Për të krijuar idenë dhe për të pasur edhe bashkëpunimin e gjitha krave për ato reforma që kishim ndërmarrë. Pra, është ky moment shumë i rëndësishëm që do të thënë ne të gjithë jemi të bindur që kjo statu quo nuk mund të vazhdojë, që kjo qeverisje që ka ardhur për shkak të manipulimit, trafikut drogës, kanabisit e kështu me radhë, ku do të thënë situata është tërësisht e papranueshme nga mënyra se si funksionon sot, nga mënyra se si do të thënë përgjegjësinë në raport me ekonominë. Pra ju jeni për krimin e një qeverie integrimi që do të thotë rrëzimin e qeverisë Rama apo korrigjimin e qeverisë Rama? Jo, unë them një qeverisje do të thënë ndoshta të një fronti më të gjerë politik, e cila do të thënë do të garantonte disa elementë
duke përfshirë atë që thotë zoti Basha, antimafia, sepse ky është momenti më i rëndësishëm i shkputjes së krimit nga politika, për të vazhduar pastaj me ato reforma dhe detyrimet cilat janë domosdoshme për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dakord. Partia Socialiste, nën kryetari i grupit parlamentar, ishte përpara një ore në këtë studio dhe tha, në fakt, të themi të vërtetën sipas saj, opozita i trembet dy momenteve, reformës në drejtësi dhe procesit integrimit. Këto të dyja nuk i do. Dhe kjo protest bëhet për këto të dyja. Dhe kjo është një akuzë permanente Partisë Socialiste përballë jush. Po, kjo është, do thënë, padyshim që politika do bëjt vetë. Do thonë atë që duan thonë. Po, përveç imazhit politik. E para njerë, nuk ka reformë drejtësi pa opozitën, apo jo. Reforma në drejtësi me vota që arritin pa opozitë nuk bëshin votat. Qofse opozita nuk e donte reformën, drejtësi nuk do të merrte pjesë. Nuk kishte asnjë mundësi për ta bërë pa opozitën. Por në momentin kur Edi Rama nuk donte më opozitën, për të ndërtuar një reformë drejtësi vërtet për një drejtësi të pavarur, atëherë filloi të vepronte në mënyrë të njëanshme. 7 ligjet, edhe pse ishin rënë që dakord që do të miratoheshin në mënyrë të përbashkët, u miratuan në mënyrë të njëanshme. Unë mendoj që ishte turpshme për çdo përfaqësues Partisë Socialiste në mënyrën si u bë me KLP-n dhe KLG-n. Unë nuk e di ku e gjen guximin për një shkelje flagrante të ligjit. Shkelje flagrante, ka disa kërkesa ligji për kandidaturat, të cilat në mënyrë fare të hapur shkelen dhe nuk miratohen. Edhe këtu është do për të vënë alarmin. Po të shikosh, do në sot isha takuar rastisht një prokuror, ju më thoshte do më gjykoj se sa i zoti jam si prokuror, njëri që ka marrë 6, do thënë që ka mbaruar shkollën natën në drejtësinë në Shkodër. Tash e kuptojmë se ku jemi në situatën e vettingut, se ç'është proces ka kryer, do thonë gjithë Partia Socialiste në procesin e vettingut, në procesin e KLG-s dhe të KLP-s, apo veprimin e njëanshëm që bëri me prokurorin, çapo i themin edhe për prokurorin e përkohshëm. Po themi, hajde të ulemi, të bëjmë një ndryshim ligjore, të bëhet vettingu edhe për prokurorin aktuale, qofse meriton të vazhdojë si prokuror përkohshëm. Politikisht nuk mund të luani dot pak më smart, më zgjuar thon amerikanë, sepse kjo nuk është platforma e tyre tek e fundit, është platforma e ndërkombëtarëve. Atyre jura shansi historik të jenë në anën e duhur të ndërkombëtarëve në këtë mes, ndoshta mund të ishit ju dhe do të bëni të njëjtën gjë. Pra, a nuk mundet dhe ju të mos i dilni kaq përballë reformës në drejtësi, sepse pikërisht këtë thon ata kanë frikë nga reforma. Dëgjova një shprehje shumë të qenë të Berishës, po ule qafën gjithmonë urda kesh. Problemi është që a duhet të flasim të vërtetën apo jo? E vërteta duhet të thënë. Mënyra si duhet thënë, pastaj padyshim që ka nuancat e veta, por unë them që është mirë ta themi të vërtetën. Dhe vërteta është që opozita është për drejtësinë. Por opozita nuk është që nga një drejtësi korruptuar të kalojmë në drejtësi politike të korruptuar. Më thoni që në gjithë lëvizjet që ka bërë Partia Socialiste, ato që ka ndodhur me drejtësinë kanë qenë pozitive apo negative? Duke marrë që nga rasti Tahirit dhe me atë që ndodhi me ekstradimin e fundit. Vërtet ju mendoni që do thënë kaq pa informacion e institucioneve shqiptare, Prokuria e Tiranës e di, Prokuria e Përgjithshme nuk e di. Drejtoria policia e di lidh me Interpolin, Ministria e Drejtësisë nuk e di. Hym në një ping-pong politik, se po të kisha këtu një përfaqësues Partisë Socialiste, do të thoshte ja pikërisht për këtë duam në reformën drejtësi. Se do të ketë më ping-pong institucional. Atëherë po ju them përgjigjen. Frikën duhet ta kenë ata që janë Partisë Socialiste, Ministra e Drejtësisë është e Partisë Socialiste apo jo? Prokuroria e përkohshme është e Partisë Socialiste. Po me reformën drejtësi nuk do të ketë më duart politika, thot Partia Socialiste. Ata duart i kanë fut kaq keq politikisht dhe kaq pis, sa ju nuk e keni iden. Merrni dhe analizoni kandidaturat. Unë do desha që në një ditë zoti Bylikbashi apo e kisha zotin Enkelida Libe me zonjë Vasili Kajusi dhe secili tha versionin e tij. Po, unë mendoj që Ali Bej të paktën ka thënë atë që dim ne. Do në bazuar mi dokumenta. Unë nuk mendoj që mund të idem poshtë. Dhe me sa kuptoj do shkoj tek shorti kjo punë, se përsëri do vine me atë tjerë, s'do bëhet forumi dhe... është e turpshme. Pse? Sepse Partia Socialiste nuk ka vullnet për të gjetur nëpërmjet konsensusit. Nëse ti mbie kandidaturë e cila vjen kundërshtim me ligjin, atëre unë do thënë, për hatër ndërkombëtare do them që ligji do thënë e ka kërkuar kështu, po unë do t'i pranoj këta të cilët nuk kanë as aftësinë, por kanë edhe lidhjen politike për të vazhduar e për ta politizuar sistemin. Është më i frikshëm një sistem politik i drejtësisë i politizuar. Është më në dëm qytetarëve të drejtësisë se politik dhe sistem i rikthemi protestës, sepse do të kemi kot flasim për reformën. Edhe kjo është bërë bajate, me thënë drejtën, jo e ka opozita frikë, ta, kur thonë që ka opozita frikë, e konceptojnë reformë drejtësi një reformë anti-opozitare. Reforma drejtësi në fakt nuk ka sens politik. Reforma drejtësi ka një drejtësi funksionale. Dhe këtu duket qartësisht tendenca e tyre për ta kthyer reformën drejtësi në një makinacion politik anti-opozitar. E para. E dyta, ç'dëm kemi ne për integrimin evropian të Shqipërisë? Ne do t'i bëjmë thirrje hapur Europës që t'i hapi negociatat. Por çështja është e thjeshtë, a kemi ne një qeverisje europiane në Shqipëri?
A kemi në standarde europiane në Shqipëri? A kemi respektim të ligjit në Shqipëri? A kemi respektim të kushtetutës në Shqipëri? A kemi standarde ekonomike në Shqipëri? Unë e kam thënë njëherë tjetër, nuk ka marrim më të madhe sa të flasësh politikisht për procesin e integrimit evropian. Integrimi evropian, bashkimi evropian është iniciuar si interes ekonomik. Dhe çështja është që nëse ne jemi në këtë lloj drejgjeje ekonomike, korrupsion, varfëri e tjerë, atë çfarë vendi zëmë në Europë? Pra është një proces të cilin ne e konceptojmë si një rrugë drejt Brukselit, në një kohë që duhet konceptojmë Brukselin si një realitet, ekonomik, politik dhe institucional në Shqipëri, duhet jetë krejt e kundërta. Dakor, për gjitha këto pyetje që u ngritët, çfarë solli protesta e sotme? Atëherë unë mendoj që protesta e sotme ishte një zgjim për reaguar këshit keqes. Edmond Burke ka një shprehje të jashtëzakonshme kur thotë që e keqja triumfon kur njerëzit e mirë heshtin. Dhe njerëzit e mirë të Shqipërisë sot nuk heshtën dhe dolën. Shqipëria është një vend, e thash, i bekuar nga Zoti, por ka një mallkim nga qeverisja e sotme e cila nuk ka dëshirë të vlerësoj dhe të dojë qytetarët e vet. Dhe ne, unë mendoj sot treguam që jo vetëm ishim europian, jo vetëm folëm në standardin europian, por kërkuam që ky realitet europian të ndërtohet në Shqipëri. Dakor, do të vazhdoj protesta, keni një plan? Ne jemi në diskutime si opozitë, pa tjetër që do të detajojmë të gjithë strategjinë tonë, ajo që është e rëndësishme në gjykimin tim është komunikimi në çdo skaj me çdo qytetar. Politika është komunikim i vazhdueshëm dhe sqarim dhe dëgjim me vëmendje opinionit qytetarëve shqiptar. Ndërtimi i alternative ku njerëzit besojnë. Pra, nga një lëvizje kundërshtuese me kthy në një lëvizje pozitive për ndryshim. Kjo është shumë e rëndësishme për opozitën sot. Se në qëtë dalëm vetëm lëvizjen kundërshtuese, besoj që nuk kapitalizojmë të gjithë energjinë e shoqërisë shqiptare për të bërë ndryshimin për mirë. Dhe, si shtatë ju edhe në diskutim me grupet e interesit, edhe në lëvizje tjera që do të bëjmë. E paralajmëroj si nisjen e stinës së protestave, zoti Basha. Pra, do të ketë protesta tjera, keni një kalendar, keni një platformë? Ne do të mlidhemi përsëri nesër dhe ditën vijim për të përcaktuar një plan veprimi. Dhe mendoj që është shumë e rëndësishme, siç e thash, që protesta të shtrihet në gjithë Shqipërinë. Dhe në njëkohësisht jo vetëm shtrihet protesta në gjithë Shqipërinë, por ne të përpiqemi që të ndërtojmë dhe marrëdhënie të qëndrueshme të debatit me qytetarët shqiptar dhe me grupet e interesit. Unë kam sugjeruar për shembull që ndoshta duke filluar nga qendrat e mëdha të qarqeve, të gjithë deputetët e opozitës pa përjashtim, një herë në javë ose një herë në 2 javë, të jenë të organizuar për të bërë një debat, siç quajmë ne town hall meeting quhen amerikane, për të folur për dëgjuar qytetarët. Edhe për të krijuar një raport dhe ndjesi më të mirë qytetare, për që në të njëjtën valë dhe gjatësi vale do thënë me atë çka ndjejnë qytetarët dhe çka duhet përfaqësojmë ne si zë tyre në kuvendin e Shqipërisë. Dakor, po marrëdhënia me parlamentin do të shkojë paralelisht me këtë kalendar të protestave? Duhet patjetër për arsye sepse parlamentin ne kemi disa procese që janë shumë të rëndësishme, të cilat nuk mund t'i neglizhojmë. Në fundit ajo që pretendojmë është të kemi zgjedhje lire të ndershme. Dhe për të pasur zgjedhje lire të ndershme është e domosdoshme që të kemi një reformë zgjedhore të qëndrueshme për t'ia kthyer parlamentin qytetarëve dhe për të garantuar mosblerjen e votës apo intimitimin e votuesve. Dakor, ata njerëz të cilët të thonë 74 vota Rama i ka. Me ndërkombëtarët duket se marrëdhënien e ka të mirë sepse po bën çfarë do lloj gjëje që ndërkombëtarët kërkojnë. Ju vetëm me këto takime do ta bëni që ta tundni nga themelet të kthej vëmendjen, pra do të keni edhe nisma të tjera, ndoshta një mosbindje civile, ndoshta tërheqje të këshilltarëve bashkiak nga ato qarqe ku keni pjesë në bashkitë përkatëse. Thash që ne jemi në proces diskutimi. Në mënyrë që ai të kthej vëmendjen realisht. Çdo gjë, po unë mendoj që ka 2 aspekte. Një, raport me qytetarët, lëvizje të opozitës me ato kapacitete dhe mundësi që ka, por unë mendoj që do thonë opozita duhet të kalojë Tiranën. Është domosdoshme që duhet të flasë të vërtetën atje ku duhet ta flasë. Sepse nëse ka një raport CIA-s për trafikun e drogës në Shqipëri, nëse ka një raport Departamentit të Shtetit për raportin e drogës në Shqipëri, unë nuk mendoj që s'ka lidhje informacioni apo shkëmbimi marrëdhënies të ambasadës me Departamentin e Shtetit, apo të Bashkimit Evropian, apo të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, në mënyrë të veçantë Berlini, Roma, qendra vendimare siç është Franca etj etj. Dhe duhet patjetër që ne të kemi një punë në ekip për të shpjeguar se ç'po kërkojmë. As më shumë, as më pak, të gjithë ato që ka kërkuar Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Bashka e tha që ne jemi në të njëjtën valë me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Europën. Dhe kjo është e vërtetë, sepse Europa kërkon padyshim plotësimin e detyrimeve, standardeve, dhe sot kanë dalë disa kushte të cilat lidhen me ato prekupime shqetësime që kemi ne në draftin që është përgatitur, dhe njëkohësisht Amerika, e cila na ka mbështetur për të qenë vend anëtar i NATO-s, do që ne cilemi seriozisht si vend anëtar i NATO-s. Një nga kushtet ka qenë funksionimi normal i demokracisë shqiptare në mënyrë kushtetuese dhe institucionale.
Qartë, pra ditën e nesërme do të mbledheni prapë për të hartuar strategjinë më konkrete që Nesër këto ditë jemi gjithmonë në diskutim permanent. Për të hartuar kalendarin e protestave. Unë ju falenderoj shumë zoti Mediu për gjithë kohën që ndatë në studion tonë. Isha me zotin Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane.